Faleminderit. Gjithë të mirat, gjithë të mirat, gjithë të mirat, gjithë të mirat. Mirë, mrekulli, mrekulli, mrekulli. Telefonata e parë. Fillojmë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kush jeni, nga flisni? Po jam nga Asi. Aha. Për këtë që kishë kërë të familja ma mirë, ka qenë parë në nëzhejtë, se të një balaj në shumë zëmë, po se më që ka të një, mirë janë mërburë, që ka të një? Po janë mirë, po si kurse i kanë kallu si shumë qaqët. Po pëse më që kanë bërë? Pëse që kanë bërë? Po të më unë jam i qikë si këshu, kjo gjeshja si të prune, ja për bëmë shkollë nuk dine si gjonë, përse familja parë në nëzhejtë, ka qenë e konsolidume, jo për shumë që ka qenë diktatura, po vetëm të gjithë gjithë e femës ka qenë në mirë. E guptova. Dhe të shumë në nëmimin të në familja ta në nëndëtë, ka qenë familje shqiptare konsolidua dhe shumë bërvajtë. E morave. Gjithë mirë dhe gjithë në mirë, ka ndërë shumë. Gjithë mirë, gjithë mirë, gjithë mirë. Po mirë, mrekulli. Presim tjera prenotipit a shumish për temën 069-221-003. Ndërko, jemi këtu, po, ka ardhur, është Gjergj Buzaka, kush e marmon, sportistin, futbollistin e Kombëtarës, i cili ka mbritur tashmë në studion ton lëvise. Gjergji, do flasë diçka për maratonën nesër, sepse Gjergji është tashmë direktori sportit në bashkinë e Tiranës. Ka ardhur Gjergji? A? Ku është? A, mrekulli. A, ja ku është. E pas kemi afer. E pas kemi afer. Okej, okay. Ja të këbërin Gjergji. Mrekulli fare, hap dera, ndërko. Nesër është maratona Tiranës. Ja të këbërin dhe Gjergji. A, dhe Gjergji. Mirëmëngjes. Ua, hera pa që të shoplaj, plako. Ta pa, në përleshje. Qa qepi. Gjergji Prasistam është direktori sportit të bashkinë Tiranës. Gjergjo, po i thoja njerëzve që në vajti kjo javë... Mëse përët. Do përën me blokime. Me blokime, se qëlloj samiti. Ndërko, është viti 7 që bëhet maratona Tiranës. E cëmë ndërko, ta qëmë Gjergji në bashkja. Viti 7. Do më thënë, pjesëmarrja ka ardhur duke u rritur nga viti në vit? Po, edicion i 7 i maratonës Tiranës, është aktiviteti më i madh sportiv, më gjithë përfshirës, më masivi, që gjë edhe vit pas viti, edhe pjesëmarrja në viti. Në selbë, kjo është diçka simbolike, që do thotë, cili është selbi, për qa bëhet gjithë maratonë? Prandaj thash që është gjithë përfshirëse, sepse në maraton mund përfshihet kushdo, mund përfshihet një profesionist që synon çmimet, mund të përfshihet një organizat, një kompani që përfaqëson një kaos, kush promovon biznesin ose kompaninë e vet, ose po thjesht si për të sfiduar edhe vet. Mund të garojnë në emër të kompanisë. Garojnë në emër të kompanisë me bluzat branduara. Zgjedhin lloj-lloj mënyrash, formash për të promovuar diçka, për të thënë një mesazh. Sot është një Run for Fun që janë në Kalamajt kryesisht. Po, është kthyer në traditë tashmë që Fun Run është gara që zhvillohet midis nxënësve të shkollave nënvjeçare dhe të mesme, i që i paraprin maratonës madhe, është ajo nxemja për kartolina e bukur përpara maratonës ku 3000 nxënës dhe të rinë nga Tirana vrapojnë përgjatit itinerarit nga sheshin në Tereza dhe në sheshin Skënderbej. Si, do bëdan, nesër, vetë maraton do këtë do vrapojnë dhe kaq? Ja. Unë si është organizuar gjëja? Ja, po e shpjegoj pak shpejt. Ka problem? Maratona ka 4 kategori, është kategoria full maraton, maratona e plot që prej 3 vitesh është certifikuar. Ata që duan bogar për vërtetë. Ajo është gara, atë që kam gjithmonë. Gara e vërtetë që është 42 kilometra. Jo ne që bëjmë selfie. Po, është kategoria 21 kilometra, është kategoria 10 kilometra dhe kategoria WITU për personat me aftësi të kufizuar, tetra dhe para. Kam parë. Do të thonë krahasuar me vitet e kaluara. Si parashikohet jetë, se nuk e dim akoma, po si parashikohet jetë pjesëmarrja? Na vjen mirë që këtë vit që mbajmë edhe titullin si qyteti evropian i sportit, pjesëmarrja është më e madhe nga gjithë vitet e tjera, janë mbi 4500 njerëz garues. Po çfarë janë ta? Afro mix. Afrikisht nga 50 vëndet të botës, mbi janë mbi jo. Një mitë huaj, po. Shë? Është aktiviteti, po themi, më i madh sportiv, që promovon sportin, shëndetin, por në të njëjtën kohë promovon edhe Tiranën, duke qenë se dhe itinerari përshkon, po themi, ato atrakcionet, destinacionet kërësore të qytetit. Qartë, kur thua nga shtetet e tjera, nga janë?
themi një shtet që nga si janë, sepse kemi nga... Bërdet? Po, kemi nga 5 kontinentet, pjesëmarrës. Do të thonë, janë njerëz që aktualisht janë këtu, apo vinë nga këtu? Jo, vinë, sepse planifikojnë që dhe, janë njerëz që, po themi, gjëmojnë maratonat. Oh, ta, edhe... Se dhja që ishë shumë. Gjithashtu ka dhe tuaj që jetojnë në Shqipëri, si që thash, itinerari përshkon pjesën... Po, e ka tuaj të marrë seriozisht? Po, po thuaj se gjithë qytetin, edhe përveç garës, kemi mundësinë që të promovojmë edhe kemi mundësinë të promovojmë edhe vlerat po themi artistike sepse janë ndërtuar 7 stage për gjatë itinerarit, ke programe më të ka ka kështu koncerte gjona? Po. Dhe këngë, muzikë. Kur thua që në maraton mund të marrë pjesë kush të doj, domethënë, edhe nëse më teket mund të regjistrojmë sot? Jo, sot nuk mund të regjistrojmë sot sepse maratona ka një specifik që 2 javë 10 ditë përpara mbyllen regjistrime, sepse është ajo periudha e kohës që nevojitet për të prodhuar numrat, që janë numrat me chip, po, po, di. Që masin kohën edhe itinerarin e çdo... Si është kjo se tani vetë gjithë, edhe një, po, dhe më thënë. Ai numri që zakonisht kemi parë që 312 mbajnë po e kam parë. Përpara në bluzë, ai numër ka një chip. Brenda që ty të mat kohën edhe distancën e saktë që vrapon. Pra nuk mund të gënjej, më thotë. Jo, nuk. Të marrë çunin hallës me makinën në drejtë. Kjo është edhe një nga arsyet. Si kam nuk. Këto regjistrimet në moment fundit e kuptova, është vështirë dhe nuk arrim të akomodojmë gjithë kërkesat për maratonën, sepse pjesëmarrja mund të ishte edhe më e madhe. E marrvesh. Siç kemi mësuar ne që regjistrimet gjithmonë në moment fundit. Po dihet ajo. Në orën 1 do të marrin gjithë. Se kanë punë. Gjergjo, po, kam parë shumë që bëjnë selfie. Apo, marrin pjesë seriozisht, apo hajtë dalin që këtë Jo, prandaj e tham që në fillim, që maratona është për gjithë. Ka dikush që do të bëjë selfie, ka dikush që do të vrapojë seriozisht, një tjetër që synon titullin, dikush do të promovoj veten ose kompanin me antë këtyre selfie dhe... Njofim në një njëri, për shumë, që ka qef, unë e dyshoj i kam, e di po. Që duan selfie? Jo, që do të thonë që marrin pjesë, personazhet njohur që i njohin gjithë. Çiko, personazhet njohur që neve na intereson ta promovojmë edhe maratonën, po edhe Tiranën është kampionja jonë e Europës, Luiza Gega. Kemi për mua ajo, kemi ai është ai është personazhi më i rëndësishëm i maratonës. Luiza, pavarësisht garuzve dhe vrapuzve tuaj që vinë. E qartë. Por Luiza po themi mund ta quajmë imazhin e maratonës. Imazhin e maratonës. Mirë. Tjetër gjë që ja vlen më për të thënë nga sot për nesër, do të thonë për vetë. Nga sot për nesër. Sa zgjat kjo? Kjo zgjat 5 orë gjysmë. Fillon orën? Fillon orën 9 maratona. Aha. Deri në orën 2:30. Deri në 2:30, aha. Tirana do jetë bllokuar. Gjëja më e rëndësishme që duhet të themi është kërkojmë dhe mirëkuptimin e qytetarëve, sepse siç e tham pjesa më e madhe e Tiranës do jetë bllokuar, kush nuk do të lëvizë me makinë të paktën dalje, mbështesi vrapusit, brorasi vrapusit. Dgjoj, edhe qyteti mund ka mundësi të përfshijë. Po nëse bie shinesa apo në një ditë festive. Nëse bie shinesa apo kush po bie përfshijë. Tani kryqëzojmë gishtat që edhe mundet. Edhe mundet, edhe Post mundet. Mos kemi shi, megjithatë vrapostit nuk i ndalon asgjë për ta. Hajmë të shkruajmë maratonën. Për, do të thonë, fillon pushon, fillon pushon me gjithë.